o pierre con open. O kukur shejtani pas ka hyjë alite. O kur shejtani të bën shejtani, çka baj un me shtin dor. Sjella con open. Ce? Estek vrla. Familjen ton deri në shtat breza. Ma tanej nuk e di. Deri sot se kemi pas kërkan trend. Kujti gajti ki gjallë se di. As baba rames shpirti i past. Kur nuk ka përmend që kena pas në fis dika që u ka një trend. Jo, jo, as ka na t'hybe, po t'on. Jo, jo. E mu ketë po mdoko se ka gajt ka ju. As një herë. Ja. Jo. Qka keni, mëre? Qka keni, mëre, qka keni? Po, qka ketë, tise? Kur gjo nuk kam? Kur gjo, ha? Kur gjo? Ja, po, kur gjo. E luli gjen ti t'u flet të vorët. O, nuk kam flet. Pa, pa, tu flet ishe kam. O, nuk kam flet. Po mdogët se m'ka ratë fikt. A, njeret ka ratë fikt e masaneja ki rasë gjum. Sot, sot i ka marë mësysh. Ha? Mësysh e ka marë mësysh. Bamëri, bamë, bamë ati, ajde bamëm. Shelat goj. E kisha më shirtë ma kishin bo halti, por vete ku mbo, vete ku mbo djeli te, vete! Po, ha? Po! Po, ha? Po! Po, ha? Po, ngoni! Po, vete ku mbo, e! Ngoni! Unë nuk kam flejt, po jam tut, jam shashtris. Aaa, je tut! Ma qashtu me kaldo, je tut! Kush tutët kolaj edhe tranohet? U gjeljem. Atë kam thonë dhe, 100,000 herët kam thonë, mëso banë tocë. Ngoni, a zgjidhëm një veç pak. Ja, po ka bëni, lullet. Olli Romni, ngomni, të foli diçka. Folje, fol, fol. Tu këtu i prej pune, kalova ka vorrat. Edhe? Edhe aty e pashtë se dull prej vorri një hije. Një hije dull prej vorrat. Po, ha? Po, kish pas ftyrën e njerit. Po, po. Ftyrën e njerit e pat. Unë e këshyra e vajim këshyri. Kur më këshyri aj, unë nuk pash më asgjë. Dhe me trat fikt. Po. Ashtu më duke. Shtë fërla. Stefa. Unë goni ka shka për jo thamë. Po gabon, po del në i laf. Për kësa i shpije. Për këtë punë. O, pasha zotin kam ju... O, mjerët ju shë kam ju gjithë. A morët vesh, ha? Cep! Kala një. O, kështë i amujte. O, qëve, që, po më nomi ka pak. E, ti, qështë i amujte? Nam, nam, po djali qka të boni? A është më mirë? Djali... Djali është mirë. Si molla, që që zotit e tanë jena mirë. Shqyr për zotit, hajde ditën e mirë, kalovë shmirë. Aj, u da mërë të koftë.
As mujte pa fol për punën e djalit, ha? Hajde, Miq, hajde me. Po atë kam thonë që mës me qelë këtë punë. Miq, vallahi s'kam fol. Jo, ha? Po veç pak me grunë. Aaa, dhe me paske arru se grunë e ki të lau. Miq, hajde e ullë, hajde. Jo, Migja mos ullët me ty kurmo. Edhe i shala ti s'qosh kurpe atyt. Pujas! O, Miq, ka dali për pak? Qupak, aje që është drejto. Oj, gru! Oj, gru! Bishë shpejt. Shpejt, shpejt! Që është? Quaj. Hesme. Kam pa një njeri dekta ka oqë. Kur gjo nuk është me pa njeri dekt, na shojmë për ditë se për ditë desi njerëzit. Po pa ma unë e kam pa të dalë për vorri. Ndoshta tu ka sredit, o birë. O, nuk mu ka sredit, o aga oqë, për një me e kam, unë e kam pa. Njerëzit desin, ata që desin nuk qohën kur, përveç se ditën e gjykimit. O, unë e kam pa me qëto të dësyt e me e kam pa. A, më zbërtit, më zbërtit. Ku e ke pa? Te vorët. Kur e ke pa? Prom. Prom? Pa. Terët nuk i besohet. O, për një me e kam. Unë e kam pa me qëto të dësyt e me. Edha i më ka pa mu. Syt, ka do njerë edhe të mashtrojnë, ndështa i e ka një loth, ha? O, nuk jam ka një loth, e di shumë mirë. O, sot, o, zot, pështë të ma djarin, o, nuk jam tranu, nuk jo, jam... Jo, ishalla, jo, ishalla. O, ku ku përë, mu shkam qëtë. Bo, me mësku ka ti, më? Hoxha, kalëzëm, që ishja bojmë kësaj punin, ha? Shumë letë, ju dhe do një medalë për jashtë me pritë, a unë këti djallit do t'i fry pak. E, mire ki. Qu, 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 hajde. O, kuku, qka ma gjet, jani, qka ma gjet, qka ma gjet. Bo, be, bo, bol. E nuk boli, mo, jo, s'boli. Bol, mo, se pëçti edhe ti me të fri hoxha, gje. Jo, jo, me siguri kam bo se hire, pse djali mirë me shkoll, me nuse, o, kuku, për muh. Ishala, nuk e merë vesh nusja, e nuk e marim vesh miq se kuku për neve. Nuk martona kur me ta. Ka
dal vej viva së gotë kështo, ka dal. Ka dal se ti, a e disa marrë është me fol, qika. E pse s'ban me fol? Për çka më ka dhonë zoti gojen? O, zoti ta ka dhonë gojen me hongër edhe me shut. Jo, vallanon, edhe me fol. Nuk martona me dika që i ka hup fiqiri, oj non. Mos u gotë, oj bje jem. Ka dal, mos u gotë, ta shofim njerë se qysh është puna e masa, ne i folim e... Ja, bujmë diqysh. Qfar pune, oj non? Ku ke pa i dekni me u qupi vori? O, zoti madh, o, zoti është i madh. Me dash zoti edhe dekni ne qan pi vorit. Amo që kjo me vorrin, kjo po më doket shumë punë e dyshimt. Do ta ketë hapë dikush këtë vërë. O, e di që nuk besoni. Se as vetë nuk e kam besu kur e kam pa me sytë e mi. O, gjë. Bile, ti je i knushëm. Kallëzëm, a ka bon e herë vaki mu qu pi vore dikush i mësi që ka dekë? Po, kena mu qu krejt prej vorët, a mu ditën i gjykimit. Kështu jo. Po, atëherë, shka me bon? Nuk e di. A shkoj ma ka hoqë. Hajtë. Zotë. Qëfar tha hoxha, ha? E qëfar pat me thonë se? Kur gjon? Kur gjon, anë? S'po beson? S'po ja merë mendja se e kom pa? Te, du është dyqysh mi alidh kryt kësaj puna, po më dëgjon? Mi alidh? Po. Po qysh mi alidh se? Aj, hoxha, qa që i knushëm? Kryet e lidh me gjithat shalgat, sa shkaj bjen fije, ti... O, lemrat, Allah hilat! Edhe ato të nusës se kishin marrë verë se djali diçka nuk është mirë. Qyshbe? Kusht tha? Mësiti. Erë me pru selamin se po do me prish miqësin. Po, pse zëm priti be? Pse nuk kishte pas kohë, tha që vjen pak ma vonë. Me demek kjo punë. A e likoft? A e Lul! O
O, Lull! Lull! A e mirë? Mirë. E ti? Jo. Mirë jam. Pas kanë zgrith, ha? Ai gare po bon me mua. Hajtë kadale, shko ka shpeja. Ik. Për një me kjo? T'lus, shko. Shko sa nuk kam pa fëmija po tuten. E shka nëse nuk shkoj, ha? Shka? Ma mirë, shko. Erdhat e ty me t'lyp ndim. Tha se veç tim kupton, se baba ma as veshë nuk o ka manon. Gjithmonë kam pas në vend vllaut. Po duket se unë kam pa të vdekunin. A ju krejt jeni tranu. Dalë. Ha? Qka? Sakicën e harrove, ha? Më falë, vla, po... Kretve nga ka shqecu kjo puna jote. Edhe? Si dole ti, erdhë djali mafë prej fushë. Më kalzoj tje dhe dikush tjetër e pas ka pa. Qka? Ata që ke pa dhe ti. Kush i pas ka thonë? Fëmijët. Ashtu? Qen ka përhap fjala edhe për të. Po shkoj ta marrë vesh se kush e pas ka pa. Vllazni i dashur. Në katunin ton, punët nuk janë të shku mirë. Dikush duhet këtë banë një gjuna të madhë, që dekunit po dalin vetë prej vorit. Në fillim, kër e mora vesh, nuk e besova, sepse është e pa besueshme që të vdekunit me dalë vetë prej vorit. Po në katunin ton, ka dy veta që e kanë pa. Dorën zemër, unë hala nuk muj me besu. Po, për me vërtetu këtë punë, unë e kam menu se na duhet më mledhë krejt bashk e me shku me bo rojet të vorrat natën. Gjithë natën. Në daqë e bojmë mendrime, në daqë shkojmë krejt bashk. Shkojmë krejt bashk. Shkojmë? Krejt bashk. Mirë. Mas akshamit, bojemi bashk edhe shkojmë. Hajde koftë. Shkojmë, ha? Hajde. Kuku, zot i madh. Shëna ka hoqë. O, zot i madh. Që aga, o, zot i madh.
qu. Shre ka hoqë. Na po. Hej. Kush jeti? Kërkushi. E çka jeti? A je njeri, a çka je? Jam kam. E tash çka je? I vdeku. E pse nuk rrin varr? Nuk mund. Pse? Çka ke bo që nuk po mundesh me nejt në varr? Ja kam dhën fjallën i miku tim. Kam marrë barë shpitina. E i thash, komo t'i këthy deri ndimër. Por ja, vdekja më mori. Nuk pata rastin ja këthy. E tash, gjdo natë po dal e po shkoj po ponoj t'i ki katun i madhë. Deri sa t'ja këthej borgjë. Sepse fjala e dhanë është ma e rëndë se dheu i varrë.